në ndishtni në kanalin të në Youtube duke bërë subscribe. Shuhet Elsa e vokëll dhe e mrekulueshme në moshën të të dvjeqare. Elsa e mrekulueshme nuk ja doli dot pas një së mundi që kishte. Arbër hajdari njoftoj son të ndari nga jeta. Zotit të pëft për i banorve të përajsës, buzë jote do të ngele gjithmonë në zemrën time o e bukra ime. Vajza ishte jetime dhe fondacion një mërkullueshën fundjavë ndryshe, e ndimoj me shtëpi, por jeta kështu është ndodhin të papritura. Ja dhe postimi plot i themeluesit fundjavë ndryshe Arbor Hajdari, 2 pril 2020, kur më 27 me 2015, nisa aktivitetin fundjavë ndryshe, nuk a rria të mendoja se ky do të ishte aktiviteti pari një nisme që do të merë të frymë, sa herë që ne do të jep një dorën një njëri unë në nevoj. E cëm nga dalë për të sigurt në një rrug që as vetë nuk e dinim se gutë do të në nëzirte, një rrug që nga përbali me momente të vështira, drithërima vështrimesh dhe jetës të skalitura në skamje, por që në fali dhe emocionet të forta gëzimi nga ato emocionet të vërteta që zjasin gjithjetën. Në fund të ditës, kur puna jo ndali, ne po kuptonim dal nga dal, se po arrinim të ndryshonim jet njerëzish. Sot e the me bindje, jam shumë krenar për atë që mundëm të bëjmë së bashku. Jam krenar për të gjithë misht e kolegët që ndaj në sfida. Jam krenar për të gjithë ju që nga besuat. Me zdimbjes që më mësoli gjithë rrugëtimin tonë në pak momente, dua të ndaj me ju një lajmë të trisht. Besoj se ju të gjithë mbani mënd Elcen, Elcen e vogël të edhvjeqare, që na përloti me historinë e jetës së saj, Elsa që jetoi dhe u rrit me varfërin, jetime pa babain e saj, me sallave që i kufizuan fëmirin. Elsa që jeton të afer detit në Delvin, por që deti nuk e kishte parë kur. Me njëherë sa po në lemëruam, për rastin e reaguam, të përlotur njësë në punën dhe i mundësuam Elsës, të shite detin, i mundësuam një fëmiri, si gjithë fëmijët e tjerë, i blem një shtëpi, aty ku ajo nisi jetën e saj të re. E ndjeva thellë brenda meje çdo dhimbje që Elsa kishte kaluar. Kur ditën e parë që e takova, duke më parë me sytë e saj të kaltër, mu pran zemrës. E ndjeva Elcën e vogël si vajzën time, një fëmijë që i kishte munguar babai dhe më trajtonte si të ishta babai i saj. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.